Mirëmbrëma, shikues të nderuar, mirë se erdhët në magazinin tonë informative 21 Live News. Dalja e lumenjve si Sidnisa dhe Ibër nga shtretërit e tyre pas rreshjeve të pandërprerë ditët e fundit në komunën e Mitrovicës ka bërë që vërshohen disa shtëpi dhe qindra hektar toke të punueshme. Gjithë kjo fushë e cila po duket, deret se therra atje është tokë millne me grunë. Edhe fatkeqësi që u vërshua. Nuk është hera e parë që banorët e lagjës Shupkovës së Mitrovicës përballen me vërshime. Pothuajse sa herë që bie shi ata gjenden në ujë. Për këtë problem të vazhdueshëm, fajsojnë qytetarët e pandërgjeshëm që nuk përkujdesen për lument dhe shtretrit e tyre. Peqen e vedosu, që kjo mund tjetë e 7 apo 8 herë që na marim vërshime qështu, që e ku konë bankina, të rukua. Te shtylla atje e tensionit nalt, u kon bankina që kur marrua, nashta mund të vitet e 72 apo 3-ta, u hik bankina u marr dhe u mora edhe tash që bon vërshimet, gjitha këto ora këtë njën janë të mille me bereqet. Përveç tokave bujësore dhe shtëpive, nga vërshimet pësuan edhe bizneset. Shtyp shkronja vëprind në lagjën Dykoriku, u përmbyt pothuajse e tëra në ujë. Edhe hotel restauranin Viva Lux e mori uje. Fshatin Frashër, uje e kishtë mbuluar pothuajse tërsisht. Pamje të tila të vërshimeve u pan kudo në Mitrovic. Në lagjën e doktorve pati edhe shambje të dheut. Gjysma e rrugës asfaltuar që lidh lagjën e doktorve me kruajnë e Vitakut në veri të qytetit është shambur. Tash ajo paraqet rrezik për qarkullimin e njerëzve dhe automjeteve. Ok, jo përshep një dhe vetë që që ka njësë më dhëtu edhe ma heret. Mirë po na kina shku është një qajere, kina thonë këta të verif, na jina me veri. Ata bili asë që po vinë, asë që vinë të rëse për një. Banorët e kësaj pjesë kërkojnë ndërhyrje urgjente për të parandaluar fatkeqësit eventuale. Na alarmu për fëmi, kina qitë edhe këtu mbrojqet pak, sa do visa mi po. Që mësë me mujtë me rame, gjithë se që aty ka ranë një, i krujt Vitakut, ka shkojnë shkollë, po për fatë miru që lu me nanën e vete, edhe ka pështuve. Sa jena shku kena lypë ndihim për i komunës në jugë, ata po thujnë që na tash nuk jem qasje këtu. Jena konë edhe në veri kena lypë edhe atje, ata po thujnë që nuk është kjo e jonja. Tash na jena metë nuk podim edhe mo ku mu ankuaj. Ekipet emergjente të komunës së Mitrovicës gjatë tërë javës kanë vëzhguar situatën. Fond se sot u shënua një rënje e lehtë nivelit të ujit nga vërshimet, por shprehën të ndrojtur nga rreshtet që mund të vazhdojnë edhe javën që vjen. Ditën e djeshit ka qenë edhe më e rëndë se sot dita e sotit, ku pa të rastet edhe vetë të bindeni të vërtetoni. Është gjendje me thonë mjaft alarmante sepse kemi shtëpitë e vërshume, kemi ora të cilat kanë qenë të mjellura me ngrunie, me kultura tjera bujqësore, si dhe bizneset tjera shtala të cilat dhe më thonë janë tërsisht në ujë. Me qenë se buxheti i komunës për evitimin e dëmëve konsiderohet modest, kërkojnë ndihmë nga niveli qëndror i qeverisjes për kapërcim të situatës. Komunës si komunë sigurisht nuk ka buxhet ku një farë mënyre sa do pak t'ja vlecoj banorve dhe me tho rreth dëmit. Edhepse kemi problemin dhe qarqja kryesore është, sepse nivel qëndror nuk janë në gjonat e regullume me legjë, dhe nuk ka një vi bugjetore e cila kishë pas me nda ekskluzivisht dhe me thot për problemet dhe kompenzimin e domëve në ato raste ku janë domët e mdhaja dhe ku ka domë në për familje, në për biznesë. U bë ditur se nga tuneli i Bajrit e deri në fshatin Frashër janë vërshuar disa qindra hektar tokë të punueshme. Në drejtorim për mbrojtje dhe shpëtim druajnë se situata mund të përshkallëzohet pas fryerjes së lumit Sidnica nga të rreshurat që pritet të bien gjatë javës.
Sjellim tani reagimin ndaj ngjarjeve të dhunshme që i karakterizuan javët e fundit. Lidhja Demokratike e Kosovës publikoi pamjet nga sulmi i shtëpisë së kryeministrit Isa Mustafa. Partia e Zotit Mustafa njëherë shkërkon zbulimin e aktorëve të sulmeve ndaj me Molotov ndaj objekteve qeveritare, partiake dhe private. Lidhja Demokratike e Kosovës ka publikuar video në të cilën shihen disa personat e maskuar teksa me koktej molotove po e gjuajnë shtëpinë e kryeministrit e Kosovës Isa Mustafa. Sulm ky i kryer me 26 shkurt ditën kur Hashim Thaçi është zgjedhur presidenti i Kosovës. Në komunikatën e lëshuar nga LDK-ja thuhet se këta persona janë pjesëmarrës në protestën e thirrur nga opozita kundër zgjedhjes së Thaçit për president. Po ashtu thuhet se gjatë këtyre muajve është hedhur molotov edhe mbi policinë e Kosovës. Është djegur një pjesë ndërtesës së qeverisë. Gjithashtu janë djegur disa makina të familjarëve të antarëve të kabinetit qeveritar. Sipas LDK-s, autorët e këtyre akteve janë personat e pandërgjeshëm, të cilët gjithashtu nuk kanë kursyer as zyrat e partive në koalicion PDK e LDK, duke i djegur e thyer gjamat. Në partinë e kryeministrit Isa Mustafa, LDK-n thonë se të gjitha këto ngjarje kriminale po ndodhin për përfitime politike, duke dëmtuar kështu imazhin e Kosovës dhe interesat madhore të vendit, si dhe duke penguar me veprimet e tilla punën institucionale dhe legjitime. Krejt këto veprime të dhunshme sipas LDK-s po e pengojnë zhvillimin ekonomik, procesin e integrimit evropian, si dhe liberalizimin e vizave për qytetarët e Kosovës. Lidhja Demokratike e Kosovës me anë të komunikatës kërkon nga të gjitha subjektet politike që të distancohen përfundimisht nga veprimet e tilla dhe nga diskursi i legjitimimit të gjuhës anarkiste të molotoveve dhe të gazrave helmuese në jetën publike e politike, duke u thirru në kauza totalisht të paqena. Me gjithë këtë, në komunikatën e LDK-s thuhet se ky subjekt politik nuk i paraqyton kryerësit individual të këtyre akteve, por vlerëson se janë organet e rendit ato që do t'ua japin përgjigjen e merituar atyre që ushtrojnë dhunë. Incidentet e javet fundit në vend, me shrast janë sulmuar institucione dhe seli partish apo janë djegur automjetet të zyrtarve të qeveris, kanë detyruar policin që të rrisë masat për përandalimin e këtyre akteve. Prania e policive të uniformuar dhe civil është shtuar, ndërsa po kryhen hetime për të zbuluar autorët dhe motivet e këtyre sulmeve. I fundit ishte ai mëngjesit të djeshëm në zyrat e presidencës së Kosovës, ku personat maskuar hodhën molotov duke shkaktuar dëme materiale. Kronika në vim sjell lajm të mirë për pensionistët kosovar, të cilët thonë se janë lodhur nga detyrimi për të paraqitur çdo 6 muaj në Ministrinë e Punës dhe Mirëqenies Sociale për të dëshmuar se janë gjallë. Zyrtarët të kësaj ministrie thonë se ky detyrim shpejti do të hiqet. Rreth 172.000 pensionistë janë të detyruar që çdo 6 muaj të lajmërohen në Ministrinë e Punës dhe Mirëqenies Sociale për të vërtetuar se janë gjallë. Pensionistët thonë se kjo shpesh heru shkakton probleme, ndërsa theksojnë se asnjëherë nuk janë vizituar nga ekipet mobile të Ministrisë së Punës dhe Mirëqenies Sociale. Po me thua drejten, kur se në marë kërshmë më atish, dhe dhe më shku më ne muat e mu. Dhe dhe të muaj nuk më shku të të po thujnë të nëllit e ndi. Problem është, për më nuk është nështë amatë shumë, për për tjerë që s'kanë mundësi me ardhë, janë së mundë, ose s'kanë mundësi me velivis, është vështirë me të vërtet, ishtë dashti shka me po. Gjashtu i para qitëmi, sigurisht njerëzit e kanë e vizion të i vizitojnë në shtëpi. Masë shtiri është për të shmundë, cilët në punën me hecë, asë që janë njën vile pratë në fërkut hecë. Kjo ka bërë që së shpejti të hiqet detyrimi që pensionistët të paraqiten tek qendra e lajmërimit në Ministrinë e Punës dhe Mirëqenies Sociale. Sekretari i përgjithshëm i Ministrisë së Punës dhe Mirëqenies Sociale Izedin Bytyçi thotë se ka arritur marrëveshje mirëkuptimi me Bashkësinë Islame për shkëmbim të dhënave rreth pensionistëve në mënyrë që të evitohet procesi i lajmërimit. Këtë vetë para këtë muaj, domethënë para dy javëve, kemi lidhur një marrëveshje mirëkuptimit me Bashkësinë Islame të Kosovës, me Agjencionin e Regjistrimit Civil dhe Agjencionin e Teknologjisë Informative. Ditën vjen presim që të jetën marrëveshje me lidhje me bashkësi tjera fetare në mënyrë që me evitu procesin e lajmërimit. Na kena me bu analizën e funksionimit kësaj marrëveshje.
Ndërsa sa i përket punës në teren të ekipeve mobile të ministris, Bytyqi thot se ekipet vizitojnë vetëm ata personat të cilët nuk mund të paraqiten në qendrën e lajmërimit. Varësisht prej roste, nuk e kemi një numër të sakt, po varësisht prej roste, do më thonë familjarët e lajmërojnë të zyrat tona që nuk mundet mu lajmëru, është nuk ka mundësi me ordë pensionistë mu lajmëru me vërtetu ekzistencën e tij, atëherë ne i dërgojmë ekipet tona të shtëpit e tyre për me bo verifikimin. Pensionistët kosovarë deri tani janë detyruar që të paraqiten dyherë brenda vitit, në mënyrë që të vazhdoj dhënja e pensioneve për ta. Lëvizja vetëvendosje sot në një konferencë për media, akuzoi dy ish ministra për një tender për ndërtimin e sistemit informativ shëndetësor. Ndjekim deklaratat e zyrtarëve të kësaj partie, Dardan Sidiu dhe Mirsad Shkreta. Kontratë është nënshkruar nga 4 palë, Ministria Shëndetësisë në atë ko, financusit donatori dhe kontraktusi. Kompania e cila e fiton tenderin është kompania Printek. Dhe nuk kemi një reagim që ka probleme qoftë me personin i cili ka prezantuar firmën, konsorciumin, apo edhe me implementimin e sistemit informativ shëndetësor. Mirë po, në deklarimet e tyre, mënyrë të vazhdueshme kanë thënë që jemi në fazën përfundimtare të implementimit të sistemit informativ shëndetësor, të veshur me disa pilot projekte që në fakt kanë pas të bëjnë me test projektin e softverit që ndodhet në këtë projekt. Flasim tani për filmin Takimi të studentit të Fakultetit të Arteve të Universitetit të Prishtinës, Durim Kryeziu, i cili po e përgatit si tem diplome për nivelin master. Filmi Takimi është duke u zhiruar nga studenti Durim Kryeziu, i cili po e bën këtë film për të diplomuar në nivelin master në Fakultetin e Arteve në Prishtinë. Filmi i Takimi është një dramë morale e personazhit të shfaqur përmes elementeve komike që na bartin në një satirë përballë shoqërisë. Takimi është prodhim i kompanisë filmike Land Films në bashkëprodhim me Gegnia Film dhe Art Cut Moving Image Productions nga Greqia. Shko thyme provi, ona? Po? Rehearsal. Skenari dhe regjia filmit është bërë nga Durim Kryeziu, përderisa ka një sër emrash nga Kosova dhe Greqia në ekipin e tij, ndërkaq kasta e aktorëve përbëhet nga emrat njohur të kinematografisë kosovare, si Hysen Binaku, Miradije Muriqi, Bislim Muçej, Ramadan Kurti, Kumrie Hoxha e të tjerë. Mandhore, kombëtare, patriotike, nacionale, njerëzore, humane, kulturore. Ju faleminderit për vëmendje, kalofshit fundin e kësaj jave, kanë qenë me programet tona.